10 persona të arrestuar për skandalin e Bankës së Shqipërisë ku vodhën 713 milion lek nga thesari në Linz, rezultojnë të varfër pasi asnjë prej tyre në llogarit bankare nuk ka asnjë depozit, por vetëm llogarinë rrjedhëse të pagës. Një burim nga prokuria përgjithshme tha para një report se pas hetimeve dyavore bankat e nivelit të dytë kanë kthyer përgjigje zyrtare për organin e akuzës. Sipas përgjigjeve nga bankat, rezulton se të arrestuarit mes tyre dy të dyshuarit kryesor të vjedhjes, Ardian Bitraj, Mimoza Bruzia, si dhe ish drejtori i emëtimit të parave Dorian Çollaku, i afërmi i Fullanit, nuk kanë asnjë para të vendosur si depozit në llogari bankare, por i njëjti burim sqaroi se aktualisht hetimi pasuror për të arrestuarit është ende i hapur, pasi për të përmbyllur fazën paraprake të hetimit, duhet dhe përgjigjet e zyrës Aluiznit, hipotekave si dhe të drejtorisë së pastrimit të parave. E teksa të arrestuar për skandalin e parave në bank, në pranga janë 10 persona, mes tyre 9 nga stafi i bankës dhe një Ardian Bitraj. Prokuria sqaron se janë hetimet ato që do zbardhin përgjegjësinë e ish-punonjësve të bankës. Por pas çka prangose se këtyre shtetasve të cilët aktualisht ndodhen në paraburgimin 302 dhe 313 në kryeqytet, ende nuk ka asnjë gjurm se ku mund të jenë shpenzuar paratë e vjedhura, ku sipas pistave zyrtare të prokurorisë nuk përjashtohet as mundësia se paratë mund të jenë kaluar jashtë Shqipërisë. Pas arrestimit si personi kryesor për vjedhjen e parave Ardian Bitraj, do të deklaronte se shumën prej 713 milion lek e kishte shpenzuar në bigjoz dhe lotari sportive, por pas verifikimeve të bëra nga prokuroria e Tiranës rezultoi se kjo dëshmi ishte e rrem. Taratisurit pritet që të ripyeten sërish këtë javë nga njësia Task Force dhe grupi hetimor që po punon me dosjen e Bankës së Shqipërisë, ndërsa ende asnjë nga masat e sigurisë të apeluara në gjykatën e apelit për të arrestuarve nuk është marrë në shqyrtim.